Sonia de Sotrin, grita Duma. Kur vite më parë nisi lëvizja e gruas në Shqipëri, kishte plot nga ata që e nënqeshën, për çmuan ato pa gra që flisnin dhe ngrinin zërin për problemet dhe gjendja e shqetësuese të gruas në Shqipëri. As pak e çuditshme në fakt, se ndoshta ende në veshët e njerëzve buqisnin 50 vite e hon, ku gruaja trumbetoi thjesht si një forcë e madhe prodhuese. Por në fakt, gruaja shqiptare atyre viteve, ndonë se u përpoqën shumë të aburëronin, e shpërfituruan. Nuk ishte as burr, nuk ishte as grua. Unë nuk dua të vijoj më tej, sepse sigurisht kam respekt për gruan shqiptare në gjitha kohrat. Por çështja e gruas dihet që nuk është në realitet vetëm shqiptar. Së fundmi, në samitin botëror të New Yorkut, ish sekretarja amerikane e shtetit zonja Hillary Clinton, në mes të brauritjeve tha, e me gjitha të, çështja e gruas mbetet ende një çështje pazgjidhur në shekullin e 21. Në fakt, kjo ishte një vërtet e madhe, dhe mbetet një vërtet e madhe që po nuk pati një vullnet politik, po nuk pati një forcë politike e cila të mund të mbështes një grua, në asë një shoqëri dhe asë në atës shqiptare, nuk mundet që grua e të eci për para. Kur dy vite më pari thash po ofertës për postin e zëvëndës ministrës e integrimit, në fakt isha duke i thonë po Partisë Demokratike. Forcës politike e cila unë besoj, kam besuar, dhe atëherë kur nuk isha në të, që është një forcë politike që ditë dëgjoj një zëtë vërtet. Sepse Partia Demokratike është ajo që dita dëgjoj zërin e vërtet të gruas shqiptare. Ditë të shmoj të vërtetën dhe vlerën dhe meritën e gruas shqiptare. Dhe gra me vlera, Partia Demokratike nuk ka pak. Nuk dinë është fillimi, ose është kulminacioni, por kush mund të thotë që nuk është frymzuar nga një grua si Josefina Topalli? E cila kalon gjurmë në mendjet e atyre grave të cilat ajo i mbështeti nga afër, atyre grave që e ndoqën në rrugën e saj politike dhe atyre që e frymzuan ose u frymzuan nga ajo përgjatë gjithë qendresës me vendosmëri që ka bërë ajo për të shkuar besimeve të saj deri në fund. Zonja Bregu nuk u tërhoq asë një ditë dhe në asë një moment për ta përfaqësuar në mënyrën më dinjitoze aspiratën europiane për Shqipërinë. Ndonë se mikeshat e mia në fakt më shumë ishtë dashur të luftoj opozitën shqiptare, sepse nuk ka luftuar shumë e standartet europiane, për ato kemi luftuar të gjithë dhe pa dyshim të gjithë, por aspirata europiane u blokua në mënyrë të paturshme në fakt nga opozita shqiptare. Dhe kjo është një çështje gati më katuse. Por sigurisht këto janë dy gratë të mëdha, ka gratë tjera të mëdha, ka një listë gjatë të grave të cilat kanë poste shumë të rëndësishme ekzekutive dhe drejtuese në administratën shqiptare. Nuk mund të lë pa përmendur emra si zonja Nevila Nika, Lindita Latina, Autoritetin e Konkurrencës, zonja Ankeleda Sheu, Elvana Hana në Institutin e Sigurimeve, Flora Çabej për Komisioneri për Mbrojtjen e Dhënave, zonja Irma Baraku, Komisionerja për Antidiskriminimin. Për herë të parë në KQZ, kemi një zonjë në kryet KQZ-s, kemi zonjën Lefteri Leshi, kemi zonjën Eneida Guria që sigurisht ju e njihni, Ines Nuria e pa fund, kolegët e mia zëvëndës ministre dhe plot deputet e tjera të nderuara të cilat sigurisht publiku i nje më shumë. Në ditët tona të mira, ndoshta dhe si kompliment, kemi dëgjuar plot herë shprehen që pas një burrit madh qëndron një grua madhe. Sot, kur flasim për barazi gjinore, nuk jam shumë e sigurt nëse duhet ta kemi komplimenta, duhet qëndruar prapa një burrit madh, qoftë ky dhe i madh. Por di që pse jo, po, duhet qëndruar prapa një burrit madh. Por ajo që di me siguri sot, është një burr i madh, i vërtet, e di peshën e gruas në shoqëri. Një njeri i madh, një lider i madh. Nuk mundet kurse si talet me përpjekjen e gruas, aq më tepër të gruas shqiptare që ka vuajtur me shekuj. Më kujtohet Zoti Rama dikur, kur ironizonte apo arriti deri aty sa thoshte për zonjën Bregu që sillet si burr.
Në fakt në atë kohë nuk kisha asnjë dyshim për skimën e sjellje zonjës Bregu, por sigurisht kam shumë dyshime për konceptin e Ramës për burrin. Sot Rama në mungesë të një agjende politike dhe një teze politike ka filluar të bëj barsaletën në radhës duke kopjuar zonjën Topalli për dialektin. Por unë e di shumë mirë që gjithçka që zoti Rama mund të bëj sot është një teatër, se nuk e di akoma nëse mundet më të bëj ndonjë pikturë, ka prekur më Penelin, të vetmin profesion që kishte. Në fakt ky është njeriu i vogël, që ndoshta ka folur për vlera shumë të mëdha liberale dhe ato të lakuriqësisë. Por nuk e di nëse ka folur për vlerat vërteta të rëndësisë së gruas. Të nderuara zonja shqiptare, mikesha, kolege, të gjithë ju që besoni në atë fortë politike që unë besoj dhe që besoni në ato vlera që unë besoj. Unë mendoj që gruaja shqiptare është një heroinë dhe është super grua, sepse fatkeqësisht nga njëra anë ka ditur përgjatë historisë vetë të duroj dhe burat vegjel, por ka pasur aftësin të linë të mdhenjë, pa dyshim. Ky vënd ka figura grash historike dhe legendare. Kemi një nën Terez, kemi një Rozaf, kemi një Argjero, kemi një mbretresh, një Teut. E në fakt, kur i mendoni, janë të gjitha figurat sakrifikimit dhe të vetëflimit. Por unë e shoh heroiken çdo ditë te çdo grua në të përditshmen e vet shqiptare. Shoh të ardhmen e gruas shqiptare jo si një flim, jo si një vetë sakrifikim, por si një sukses dhe një arritje. Dhe gra të suksesshme sot absolutisht duhet brohorasim çdo moment dhe çdo ditë që i kemi. Do ta them fort, shoh të ardhmen e kësaj gruaje që nuk sakrifikohet, por sakrifikon dhe ka sukses në Partinë Demokratike. Në Partinë Demokratike ku kemi një lider të madh, ku kemi një njeri të madh, kemi një njeri si Sali Berishën. Shoh të ardhmen e gruas shqiptare, në fakt në naturalitetin e saj më të madh, në realitetin e saj më të madh. Shoh gruan si në gjithë botën dhe shoh gruan shqiptare në atë që ka forcën e jetës, sepse gruaja mund të t'japë forcën, forcën për të ecur përpara. Përpara për një jetë më të mirë, përpara për çdo mundësi për gruan, përpara për më shumë zgjedhje për gruan. Ngrijeni zërin nëse besoni tek zëri juaj, ngrijeni zërin nëse besoni në forcën e gruas, sepse Sali Berisha dhe Partia Demokratike beson tek forca e gruas. Partia Demokratike frymëzohet nga forca e gruas. Partia Demokratike udhëhiqet drejt integrimit nga forca e gruas, për një Shqipëri europiane, për një Shqipëri me gratë, për të ardhmen, për zërin ton, për forcën ton, për gruan ton, për para.